Chuck Hammer, Chuck Hammer, Chuck Hammer. Chuck Hammer ulan, Chuck Hammer. Ama ne red bir Chuck Hammer, ha mısır Chuck Hammer. Haydi, haydi, çar da. Ha, çar, ha mısır. Mokan mor gül. Takan mor gül. Si takan çun gülüm gül. Takan mor akan şu pa umdet mu. Takan mor gül pat pëty. Po gruja pas ka më shumë mend se ty se ka shku në hotel. Merë autobusin shko ke gruja, më kanë marrë grua, më kanë çu golem. O zot. Më kanë marrë grua, më kanë çu golem. Gruja është çmend me, ka shku vetë, ka thonë, po ta çajë vetë kësaj. Më kanë marrë grua pa mbyt. Po. Hajde storia.